Shumë pra nisjes së vitit të ri shkollor, Sindikata Pavarur e Arsimit thot se ende nuk ka një plan konkret se si do të zhvillohet mësimi. Për zëvendës kryetarin e kësaj sindikate, Arjan Peraj, Ministria e Linjës duhet që të fokusohet më së shumti në mënyrën se si do të zhvillohet mësimi dhe të angazhohet për të punësuar më shumë mësues. Më mirë të mendojë një strategji që këto nxënës të jenë aktiv në të mësuar në fillim vitit shkollor dhe mos marret me emërimin në fund me konkurset fallëse të militantëve të saj politik në detin e shkollave. Lidhur me aprovimin e kualifikimit, Peraj thot se janë penalizuar shumë mësues, të cilët nuk janë testuar për njohuritë e fushës që mbulojnë. Vetë ministri ka qytë heroj mësuesat pas djalës nga pandemia. Këto heroj ishin të gjithë sistem, të cilët u kualifikuan, ishin gjithë sistem. Dhe tani na dorëm rezultatet e dopta. Asnjë mësues nuk mund marrë testin sot për sot testin e vet. Çfarë ka zhvilluar test? Pse është penalizuar? Një mësues i mirë gjuhet, duhet të penalizohet sepse nuk njeh rolin e drejtorit në ligjin e parasimit profesional? Garën për drejtues shkollash. Sindikata e Pavarur e Arsimit e konsideron më së shumti si një proces që punëson militantët e partisë. Gjithmonë njerëz të cilët janë afër komisioneve të partisë në pushtet, pra komisioneve të votimit, apo militant, janë zëvendësues fitues. Sipas vendimit të fundit të Ministrisë së Arsimit, shkolla nis në 14 shtator, ndërsa mësohet se ministria po vijon intensivisht me regjistrimin e orëve mësimore, të cilat do të transmetohen në TVSH shkolla.